Më jepni një mundësi, ju jap qindra ide. Kjo ndoshta do të ishte motoja më e mirë për të përshkruar gratë kosovare, të cilat janë treguar të suksesshme në fusha të ndryshme të biznesit. Dhe mundësinë e shumë kërkuar, gratë kosovare duket se e gjetën nga viti 2015, kur ato u bën pjesë e programit të grave në biznes, që zbatohet nga Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim dhe Banka TEB. Nëse marrim për shembull 2000 kompani në Ballkanin Perëndimor, 16% e këtyre kompanive udhëhiqen nga gratë. Kompanitë e udhëhequra nga gratë kanë performancë të mirë në numrin e punëtorëve dhe të produktivitetit, por kanë performancë të dobët në kuptim të financave. Kjo është pjesa më sfiduese. Bazuar në eksperiencën tonë, ndërtuam këtë program të grave në biznes. Programi do të ngrit fondin prej 50.4 milion dhe faza e dytë do të filloj vitin e ardhshëm. Programi për gratë në biznes, i cili është lansuar 4 vjet më parë, ka ndikuar që edhe bankat të kuptojnë që duhet krijuar një qasje e re ndaj tregut, u shpreh Besian Demiri, menaxher në bankën TEB. Duke u bazuar në rrethonat e shoqërisë kosovare, ne si bankë kemi konsideruar që gratë në biznes kanë nevojë për një shtytje në mënyrë që të jenë konkurrente me konkurrentët të tjerë në treg. Ndërsa shefi i zyrës së Bergjit në Kosovë, Neil Taylor, duke folur për rëndësinë e gruas në biznes, tha se duhet bërë më shumë që të rritet numri i grave në biznes, por edhe të ulet papunësia e tyre, e cila shkon deri në 40%. Nearly 42% of women today are unemployed. Afër 40% e grave sot janë të papunësuara. E dim se vetëm 7% e bizneseve në Kosovë sot janë në pronësi të grave. Është shifër shumë e ulët dhe duhet bërë diçka. Sot është po ashtu dita botërore e fëmijëve dhe më përshtatet me temën e sotme për të thënë se duhet bërë më shumë për të ndihmuar gratë dhe burrat që të kenë më shumë mundësi të kujdesen për fëmijët dhe familjet e tyre. Në këtë ngjarje u shfaq një dokumentar i shkurtër i cili prezantoi rezultatet e programit Gratë në Biznes në Kosovë. Dhe pas dokumentarit, u ndan çmime për sipërmarrëset më të suksesshme dhe kontribuesve të cilët me punën e tyre ndikuan në fuqizimin e grave ndërmarrëse dhe ekspozimin e bizneseve të udhëhequra nga gratë në Kosovë. Në mesin e të shpërblyerave ishte edhe gazetaria Gjulshae Beqiraj Ibrahimi, e cila për 15 vjet me radhë ka dhënë kontribut të madh për promovimin e gruas në biznes. Ajo u nderua për punën e saj si autore emisionit Startup në Radio Televizionin 21. Tek emisioni Startup, ku është viti 4 që po realizojmë dhe pikrisht për këtë emision, edhe mora këtë çmim nga Banka Evropiane për Zhvillim dhe Ndërtim dhe nga TEB Banka. Them të drejtën, këtë çmim ishte i mirë se ardhur, ishte një vlerësim, e mbi gjitha është rëndësishme kur e shef që dikush po e vlerëson punën dhe po ta përcjell punën. Ky emision nisi me idenë e drejtoreshe Safërdita Saracini Kelmendi, e cila mendonte mënyrën më të mirë për t'i promovuar gratë. Por kësaj radhe gratë në biznes, gratë në ndërmarrësi, për t'ju treguar të gjithëve që ne kemi gratë e zonja, jo gjithmonë diskutohet për shifrat e ulta të grave të cilat punojnë ose të cilat drejtojnë biznese dhe përmes këtij emisioni ne kemi arritë të prezentojmë të gjitha ato gratë të cilat tashmë kanë vulën e tyre, bajnë vulën e grave ndërmarrëse në vendin tonë. Drejtoresha organizatës Kosova, Woman for Woman, Iliriana Jakaj Gashi, Lendita Kastrati nga Gështat dhe dizajnerja Ylka Prada ishin po ashtu në mesin e të shpërblyerave. Ato pohuan se ky çmim është një motiv më shumë për të vazhduar edhe më tej punën e tyre. Ne jemi shumë të lumtur që një pjesë shumë e madhe e grave sot kanë qenë këtu si gratë suksesshme, të cilat ose i udhëheqin shoqatat e tyre ose kanë themeluar biznes të tyre. Kjo për neve është një kënaqësi e veçantë që puna jonë gati 5 vjeçare është përblyer në çmim. Jam shumë e lumtur edhe nderuar, e falenderoj shumë Florën edhe Bezhën që më kanë bërë këtë nderë. Në këtë ngjarje u organizua edhe një ekspozitë në të cilën u prezentuan biznese të ndryshme të udhëhequra nga gratë në Kosovë.